Të gjithë kandidatët, rreth 29.000 maturantë që kanë plotësuar formularin A1 dhe A1Z prej 15 korrikut, kanë nisur procedurat për aplikimin në universitet duke hedhur të dhënat në sistemin U Albania. Drejtori i Rrjetit Akademik Shqiptar Arjan Xhela i tha se maturantët kanë afat deri më 29 korrik të hedhin të dhënat në sistem për të bërë pjesë e garës në universitet. Pagesa e aplikimit për maturantët mbetet e pandryshuar dhe është 2000 lekë. Në datën 29 korrik vjen kjo pjesa e hyrjes në portal shkarkimit të mandat pagesës dhe konfirmimit nga ana e shkollave. Vazhdo 14 ditë, mëse mjaftueshëm, për momentin kemi rreth 1/3 e maturantëve të cilën e kanë filluar procesin e administrativ dhe besoj që së paku nga numrat që kemi rreth 800 tyre do të aplikojnë me formularin A2. Kjo ka qenë pak a shumë dhe e curia e viteve të kaluara. Në fund të muajit korrik, maturantët do të përzjedhin online 10 degët ku dëshirojnë të kryen studimet e larta. Portali hapi me datën 30 dhe mbyllet me datën 30 korrik dhe mbyllet me datën 4 gusht. 24 orë hapur, hidhen 10 preferenca. Do të ruajnë pjesën e fundit mandat pagesë ku kanë kodin aplikimit. Dhe në moment që kanë vendosur për 10 degët, atë e fusin kodin aplikimit dhe konfirmojnë aplikimin. Portalit ndihmon vetë në pjesën e aplikimit sepse maturantët i shfaqen vetëm ato programe studimin për të cilat ai themi ka plotëson kriterin e mesatares dhe kriterin e shtesë që ka zhurmë në shtet. Xhela sqaron se veç aplikimit për formularin A2, ku zgjidhen degët për ato programe studimi që ka konkurs, maturantët duhet të ndjekin edhe faqet e universiteteve.